Për gjatë muajit shtator do të nisë zbatimi I projektit I cili do të mundësoj frenimin si dhe rehabilitimin e zonës së dëmtuar nga erozioni në pallatin peskatësh në lagjen punëtore. Lajmi është bërë I ditur nga kryetari I bashkisë Flamur Golemi, ndërsa ditën e sotme ka zhvilluar një bashkëbisedim me banorët e pallatit. Zbatimi I këtij projekti I cili realizohet me mbështetjen e qeverisë, synon të përfundojë në fund të këtij viti, duke I dhënë zgjidhje përfundimtare problematikës së rrëshqitjes së tokës për banorët e këtij pallati. Ishim në fakt me banorët e këtij pallati për të sjellë një lajm të gëzuar, edhe për të ndarë së bashku me ta këtë investim të rëndësishëm. Nuk ishte një problem I krijuar nga administrata që unë drejtoj, absolutisht jo. Nuk ishte një problem I krijuar nga unë personalisht. Nuk ishte një problem I krijuar edhe nga natyra në fund fundit. Është një histori tranzicioni edhe që ka më shumë se 3 vjet I ka vënë në panik këta banor, më shumë se 16 familje, pa tjetër edhe ne si administratë. Në një vit vështirë, në vit pandemie, ne kemi treguar që kemi qëndruar pranë banorëve. Edhe në këto 2 vjet absolutisht kemi qëndruar pranë tyre me ato mundësi që kemi patur, duke bërë ndërhyrjet që kishte mundësi bashkia Gjirokaster. Kemi bërë maksimumin duke edhe lobuar fort. Edhe unë do të falenderoja sot se nuk do të kisha mundësi ta bënim këtë investim. Edhe ministrin, deputetin ton, Bledi Çuçi, ministrin e ndërtimit Erben Ameti dhe pa tjetër kryeministrin, I cili nga suportoj, nga mbështeti, dhe shumë shpet ne do të zirim prundimisht këtë problem, thasht, më shumë se 3 vjeçar, gangren për këta banor, por edhe për ne personalisht. Ndërkohë banorët kanë pohuar se zbatimi në kohë I punimeve do të evitojë erozionin e tokës. Falemderi shumë na zëmra, kam se tonë. Kemi 3 vjetë në pritje. Me si flinim, tërnatën pa gjumë, falemderi shumë bashkis, pa tjetër që do marri zidhi. Pa tjetër. Por atë do t'a bëjnë. Po u bë muri pasaj. Ne u gëzuam jashtë mase. Shtëpia I me shmere dikuar nga palati. Ka marri gjithë proj poshë. Kështu që Faleminderit shumë kryetarit që e aprovoi këtë vendim. Dimri tjetër këtu nuk qëndronin, po që se nuk bëhesh kjo gjë. Edhe jemi shumë të gëzuar që erdhi kjo ditë. Shpresojmë që të fillojnë punimet sa më shpejt. Rëshqitjet e tokës në pallatin peskatësh në lagjen punëtori kanë qenë një problematikë e mbartur gjatë viteve të fundit, ndërkohë që zbatimi I këtij projekti do ta zgjidhë përfundimisht këtë problem.